respira. Përse o, apo në superiore me qërë do lodhë? E më futë e njëtë, e më... Pashilan. Arbitër, arbitër. Pas que chega tudo bem.
Do të toja që e kishim mendjen te kupa, sepse kundështari ka një ekip simpatik që e tregoi edhe në pjesë të parë. Dhe do donim që të siguronim që në ndeshjen e parë, parësi se kupa ka specifikën që është në 108 minuta. Besoj që donim të shikonim edhe disa lojtarë të rinj që nuk ishin prezantuar akoma në një ndeshje zyrtare me Skënderbeun. Menduam të provojmë edhe një vendosje tjetër. Këto ishin drejtimet kryesore të ndeshjes me kupën. Sigurisht që ndeshja ishte e barabartë për pjesën e parë, në pjesën e pas shënimit goleve pastaj u bë diçka më lehtë për neve. Dhe menduam që edhe ato lojtarë që kanë qenë me pak minutazh për shkak të dëmtimeve, siç është Dita apo Meksi që sot ishte me kontraktur në muskulatur, menduam që t'i zëvendësonim me mbarimin e pjesës parë. Dhe besoj që pajtën na shërbeu sepse përballë me gjithmonë që kishim një ekip simpatik. Vjen të uta, ndeshje e radhës, 4 ndeshje të luajtura, 6 pikë, 2 fitore, po kaq humbje. Të uta do të thotë? Të uta do të thotë që është një pikë kthese për Skënderbeun, pasi se dihet që është një ndeshje e vështirë sepse të uta ka në këto 4 javë të para një prezantim më të mirë se sa ne, por që besoj që në fushën tonë ka ardhur koha që të bëjmë maksimumin nëse duam që të spostohemi sa më lart në tabelën e klasifikimit. Kur fat nëse? Por parësisht Skënderbeu futet në çdo ndeshje për fitore, sigurisht që brenda ndeshjes janë të treja rezultatet dhe po tregohet që nuk është një diferencë e madhe midis ekipeve. Ekipi që sakrifikon më shumë, djersit më shumë në fushën e lojës, ai i afrohet më shumë marrjes së fitores, prandaj thash që nëse sepse lojtarët e mi duhet ta kenë të qartë edhe ne si staf që nuk ka marrje tre pikësh pa derdhur djersë në fushën e lojës dhe pa vepruar gjithë si grup. Her pas here është kjo këshillë juaj për lojtarët. Natyrshëm që akoma neve nuk është se jemi të konsoliduar. Kjo nuk do të thotë për hapësirën kohore që kemi pasur në dispozicion, sepse tashti kjo lloj hapësire ka mbaruar, sepse u bën gati 8 javë që kemi nisur përgatitjet, por që gjatë kësaj periudhe kemi pasur një pjesë lojtarëve që janë me eksperiencë dhe janë lojtarë titullar të 11-s, gjë të cilën do ta ndiejmë qoftë në kondicion, qoftë manovër, sepse kur mungon 50-60% e atyre që startojnë nga fillimi ndeshjen, natyrshëm që do shfaqen këto probleme.